Jam Amerikan dhe jo Shqiptar. Kjo ishte fjalia e vetme që artikuloi përpara prokurorisë dhe trupi gjykues Kleret Bozhanaj, autori i plagosjes me armë zjarri të efektivit të repartit Shqiponia Edgir Alleshi. Në seancë u shfaq me veshje sportive dhe pa qëndrueshmëri mendore, ku qëndroi i heshtur në kafazin e hekurt. Avokati i tij tha se 42 vjeçari nuk ka dokument që vërteton paaftësinë e tij mendore, por pritet akti i ekspertimit psikologjik, ku në bazë të tij do procedohet. Ndaj, ai i kërkoi gjykatës këtë akt ekspertim dhe shtrimin në një spital psikiatrik të Bozhanajt. Edhe në dëshminë e parë, fill pas arrestimit nga policia, 42 vjeçari bëri deklarata që të linin të dyshonin në aftësinë e tij mendore, duke u thënë efektivëve se e qelloi kolegun e tyre, pasi ai është komandanti Pentagonit. Më 27 shtator, dy efektiv i ishin vënë në ndjeke, pasi në momentin kur ishin afruar, Bozhanaj u largua. 42 vjeçari Klerend Bozhanaj e qelloi me dy plumba në bark efektivin e Shqiponjave në një pallat në kinostudio, në rrugën Hysen Xhura në Tiranë.